pse nuk ka mundësi babgjyshin për herë të fundit ta përqafoj. Një i gjallë zemrën ta lëndoj, shumë për para te që shkoj. Gjallë tjetër do mbetet me zemrë të coptuar, se nuk ka njërin në bot atë gjysëm për ta zëvëndësuar. Dyre jetë shumë i ke pakëshilu, pra ndaj shumë ke për të mundu. Zëmijet e vegjëll do shikojnë nga dera, kur do thejesh, plak në zemrë do mbetet. Edhe ty halat shumë të reja pa të ndek, e gjyshim, sa shumë pas ke papar kesh në të të jetë. Se edhe vlajnë me gjithë të rejë, ta shtoka po e tretë. Këtë vargjë nga zemrën më dollën, lotën nga faqin më rozën. Ne jetën dhe vazhdojmë, për ty pak gjyshion, kur së të halojnë. Bravo, bravo. Qo të peku goja zemrën vogën, të rënjë vlezën. E motrat e gjithë. Oh!
që me bërë. Ja, fa 300 për ditë. Po,
Thank you.
Hayır. Kalenin bu diye Thank you.
Escolti-me isto. Se der o olho que as mortes, na testemunha, mordore. Lembra-te, novos, nove, que disse que as ordens famílias, e o falandrói, para que as mortes, de euróis, para os prebíder, todos, de certo aspecto, na testemunha, em cima de mortes, de auxílios vindas. O dia que há dar mortes, aos na cor, por rúbia, por famílias, e a paleta diz, aos é móvel. Dar mortes, o time burro, em der o olho, de aspectuar. E entre ti, ao passo hidrime, de gzime. E ati e da fara të vogën të drejtoj familjen. Vdic edhe gruja, në moshtere duke lanun dy djemë, në tonin dhe notin. Me hidrim, ka pas kure shkurë për të mas ardhër mo, djel të agjës një.
ishin detarë që ishin barkut, biba, prenga dhe ndrepa, duke lënë familjet të vetmura në ju dash të kujtesët edhe për to. Hidhrimin më të mëllë në jetën e ti që vdekja e parakoshme e në Covid, që i dha një godit e të rënë gjithë familjes dhe njerëzme të dashur. Në kohën e demokracisë u shmiruan nga bara e rënë e sistemit dhe u kësirë punës dhe drejtim të ekonomisë. Ekonomia rritët standartet e reja do bë një mikroshtet ku nuk mungon të asgjë. Nga 20 partiti dhe që bashkës me telefonisht, numri i tyre arriti deri në 300 e sa. La një brez të mrekullueshëm të rish dhe të rejash të edukuar e të mësuar për shumari. Prej të dojë së vabërë. Që njëri shumë i dashur, i lëmqur, që do të një të kohët të respektuar dhe të vërëshume. Pritë dhe për cilë të mishë dhe shamirë njerës të dashur të ti. I donë të shumë njerëzit, shokët, mishë, dajat, lipat. Në kujtojë të gjithë dhe kur i vinim më shpi dhe në kodhën e vogën të datit, ja zhenim në prej. Në ku të jetë të cigaren dhe në kodhën e vogën njështë dhe jetë të shkrepsen. Pa tash në kodhën se ka më gjyshë. Dhe në të gjithë në mungon njeriu aq i dashur, e nderuar dhe i respektuar. Me shkenjë dhe rinjë dhe respekti, për lanë morëpun, juftoj të mbajt një në rotë heshti. Zotë e vashti vetë. Zotë e vashti vetë. Zotë e parë, orë të timni dhe vetë vashti. Të ndërruar pjesmarës, miqë, daja, nipa, shokë, kushenjë, Motra, Mikesha, në të fashja bardhë, e ngëzime ja u këthefshën. Ta njësët familja ime ndahet nga një drejtuës familje, një mësus i Joni, që nga ka drejtuar për shumë kërë. Ta një ka momenti që nga të ndahna dhe të falna për ta drejtuar dhejtë banesës e funi. Ta një mishtë, kryesor të falna me gjyshin dhe u qëtë fashja barë gjithë. Zotë i vashki dhe. Do kryen dhe primet të tovë, gjitha, mi fjallë. Hajde. Kuzet, pasë të shëri. A një rukë dhe të rukë përna. Ale dai per dopo, dai per dopo. Na hapni rrugën që do të kalen njerëzit. Hapni rrugën kalen. Hape. Vazhdo në shni. Më dalë. Me vu dore da, hajde. Yeah.
Thank you.
Vazhdo një mrena, ato. Ka shpejt vazhdo të di. Po mordin? Mordi Afrida. Maja një mërë? Po mordin? Qual é?
Po e me përmëndi? A shumë e? Ma më është, këto? Shtu, shumë e mështë? Lërgjëjnë. Shtetë, po. Po frezë. Po frezë. Hej, o. Kujë? Hej, o. Thank you.
Freda, po a dhe Fredi se është kuaj. Sigur ti Benat. Sigur. Ja. Është kom. Ti se va din pak ma shi. Bo, jo, kjo da shumë. Shpiki se va din. Vajem, te po shkon do, pa Nej, vi tar ett år.
باش. Yes, I'm going to go to the hospital.